thash, tje, bromje, më ka thonë një laf, kur më shef labi, aty, kur pa dal, mas anë e labi, kur kem të flet, më thonë një laf, tha, me nova që e lëshoj shtratin, e unë e mora si mesazh indirekt e mek, apo kuptan? Më që. Kur të distancohesh prej dikuj, unë e vrej që të zonë shumë mirë, se nuk janë mua ato ndjenjat e njëjta si në fillim ato kom po edhe o kone ditën e kom ti që komentohet që kësan. Ku e nuk jam heq as i tipi që ka qef me folë se mu këtë më distancohet dikosh, unë thjesht e lo me po ato të vetën që e ka, okej. E menova tash në është edhe jam gabim, nuk e di. Thash mos më shku sonte me vlet me to heqë, po unë gja. Ose bëjat gabim. Gja, okej, shumë okej. Po tash unë qoftë se është distancu, qoftë se është qështu, që është distancu, atë në që e ka marrë distancën, e me shuna apet me flet i bjen të me kësi, a nuk je ka koptan që apet në jem distancu për ti. Okej, ti ke të drejtë në shkëtë, po të që nuk është nga të vajza që ka të të thot. Po, edhe këta komendu, e ti, po në qëtër, o ju kjertë, seni, shihet. Unë edhe me lëndrimin e fola, pëtën i thash, unë nuk kam kur gjë kundra, pse rën kjo me juve, pëtën pse jo, se mu ma ka pas tonë tonë që një laf, shti qëtër, javën e dytë më duke të konë, që më pa të thonë, tha, unë nuk kam shumë qef, tha në qoftë se jem njohje me dikën, si shemot me mu, nuk kam shumë qef me pas ditë për ditë punë me ta, po kuptën. Në zemra. Qa? Po. Një ka sasa? Në kam bu një ka sasa. Sasa, po? Ka në time. Për të kukesh, se ma upi filmin. Për të kukesh. Po pra të ka thënë përdi që nuk kam duhet kemë bëj për ditë me ta. Po, edhe shumë, në qoftë është që ashtu shumë mirë, se për një me i bjen, dhe në tash, gjithë ditë më konë bashku, aso në s'kam qef ashtu, se mund është më bo bajat shumë shpejt me një tjetër. Po, ke mundësi që të rinë edhe pak shkëputur. Fiks, po dhe... Frekuentoni me njerëz tjerë, sa tjerë. Edhe i thash lëndrimit, i thash, mu nuk të ta më në puna, si më nësi tipi që thot, jep se po rrit me ta ma shumë, e ka lëvën e vetë, i ka qëllimit e vetë, e ka vizionin e vetë, mu nuk me intereson që pjesë. Po tash, une nina shumë ciklet se kur nuk e kom bo. Une nina ciklet është me marrë dozën edhe me pyt hej, po nuk jam, kur nuk jem kona si tipi që une kur kom po dikon që distancuar e thjesht e kom jam. Jo, kjo shumë gabim, sepse ti nuk e di pse mund të jetë distancuar. Po të themu një variantë. Hajtë. Që ajo ka përftotësinë aty. Ka une? Po. Kur një? Që nuk je si që ke qenë. Une? Po. Sa të ka thonë ty? Unë po them variantë kundërt. Ti mendoj që është distancuar ajo, ajo më mendoj që ti nuk e jep të njëjtën. Jo, kur njëtë. Ngrohtësi apo. Unë e muj me thonë të njëjtën, edhe unë kom po që distancua jo. Edhe unë e muj e thonë. Po e pa shift kundërtën. Që nuk të kjo. E tash, kënej kur ta menoj, sot Nëse me jetë gabim. Jo. Okej. Sot me në qesë. Tash, kënej përsha, nga una tjetër përsha që uftofu, distancu pak. Kënej me në qesë, ishim jashtë, ishim tu përshofu tu. Adin, unë asë nuk e ku marë, po, adin, ka ndodhë vetë naty, adin, kështu natyralës ki ka ndodhë, edhe që ajo me atë një dyshim se s'ka shansa mu uftofu, për diqysh s'po di, kur të ftof në une kur ftof në për dikuj, une ja bëj me vepra, me dije, ja bëj se une nuk du më me pas punë edhe qau. Po tash edhe lëndrimi më tha të shka tjetër. Më tha, e kena vrejt, tha se o distancu ftof, dishka nuk janë djenjat e njëjta si në fillim. Edhe realisht, edhe vetë kom e numë qështu, unë herë do kur do e kom dit që dikur nuk hec më kretë si në fillim më edhe tani që ka hyja për të prapë qori këthy për vende fratelus. E kom po
ose, okej, momenti o kun që ashtu, mirë se erdhe, po atër, apet shkëputja dhe që, po nuk. Ta themon nga këmbështrimi i femrës? Ajo ka pritur që ti do më të si që bëje kur nuk e kishe, do bëje 10 fish kur erdhe. Kurse ti e sigurove edhe e ule automatin. Lëre se e kam konstatuar unë tani. Do të thotë lëndrimi edhe toni që të dojnë. Ta them unë, nga këndvështrimi i femrës. Ti e ule automatin. Ajo u kthye, ja kam. Dhe kaq. Nuk lëvizë më as kishtin. E qa po thonë ti me po? Që me bo? Tregoja më, e ke qef. Po. Tregoja më. Krijo. Po, gjo. Une e kom bo një veprim që normalisht nuk njihna prej publikit që ashtu. Adem e kom bo njësa me Dolçen, jo kom bo njësa në fakt, vetë u boa e gjo se adem thjesht një lidhë. E kuptoj, pa. Edhe ka ndodhë njësa që to në kur nuk ka ndodhë. Mu më ka njohë gjithmonë se Edi i ftoft, Edi kështu, Edi nuk merë të fort, Edi. E kuptoj. E tash, unë tash në qoftë se unë e kom qef që ashtu, adim pse jo, po kënej kur ta mendojnë nashta nuk ka Dolçe që a qef mi shku masë, me për qofë në zatë. Kushta? Jo, re, nuk. Po kushta, më te? Mos ma humë. Faleminderit që ti e më mira. E përbua kole sa? Jo, s'ka për. Oke. Me Dolçen, Kushta, ko ka femër që nuk do ta përkëdhelësh, ta komplimentosh, ta puthësh. O, Edi, po më dëgjo pra mua. Dolçe nuk është kësi, unë e di që shumë Dolçe. Që? E di. Po më tregon Dolçe mua tani, po unë jam femër, dhe e njoh femrën. Po unë e njoh femrën me hund. E që thu ti nëse ka kja loj këto mramë? Nuk e ka fare loj. Ku po dëmë? Farë. Ku po dëmë? Po jo, më loj. Jo, bënë realiste. Unë veç shembull për marë, nuk po thëmë që ashtu. Veç shembull, se kur si di e që. Jo, Dolçe, më gjë mua. Dolçe, ajo mund bëj dhe loj, unë kam hyrë brënda në tru edhe në zemër, nuk e di. Ama, me sa kam folur dhe me sa e njoh punë me aq eksperiencë, Dolçe është një vajzë që të kesh fat ta njohësh. Dhe për më tepër ta kesh. Dhe çdo femër që ka një farë vlere, siç është Dolçe, duhet trajtuar ashtu siç duhet trajtuar, si princesh. Jam shumë i bajtimi. Ti e ule automatin sa po hyri. O, pasha. Tani lëndrimi, toni kam vërre Dolçen që shtohur, o ka parë ty që ule automatin. Po pra, ja ta them. Gëm, kur Dolçe shkon me lëndrimin e me Klodin, del, unë nuk muj i shkoj mas, nuk muj i rosna mas, nuk jëm aj tip që ka qef me hidi, me ditë se është ma mira, është ma bukur, nuk muj, amullën, nuk muj, bra, nuk muj. Unë ta them që nuk është ftohje as për lojë, as për gjë. Unë them që ti nuk i ke dhënë më atë që keni pasur në fillim. Une jam gjendje që të sekund mi akthi që ato. Unë e menzës pres. Po problemi, po, aja nuk po me që të ndjesi o hybi. Po se ke javë, ka ik javë. Nesër për javën Dolçe që ka hyrë prapë. Pra, është ndërtuar kjo, pra, ka krijuar një ndjesi që ky pas ka bërë, domethënë këtej bëri namin me të gjithë banorës, ko duroj të të shumë, erdi, a ju kapet ti për robat? Qësh? A ju kapet ti për robat? Qësh a i kapet ti për robat? Për robat, pse i preke, pse i bone, ku di unë që i the. Jo. Që u futa unë dhe them lere ha. Jo, a di shu konë situata aty. Aty u konë, adem veç kështu, veç shpejt për spegoj. Unë e robat, i patalon mi kravat. Po. Unë e qato roba kom pas mi shtin dolap tonë. Ajo e ka ditë kur kom garderobën. Po. Mu veç, adem, në fakt ke edhe shumë pali dhe që e reagimi jam, po adem, vend se mi lonë që ty, marë me më thonë, hadi marrë robat, shteni, okej, s'ka problem. Po, i ka marrë robat, e ka bo mumin me që dej në eld, i ka lonë aty. Veç që i faktim ka përgu se, pse mu s'mi lonë që aty, adem qa për të pengu? Po mirë, qëmë, ajo një ditë kishte që ishte këthyre dhe ti usule, për qapë roba. E kupton? Se u ndërhyra unë, se mu duki kokra, po ta adhiku, thash, po këna,
na lodhi kokën, ku është, edhe tani kapet për i palë rroba. Unë thjesht edhe e di për 100% se as Dolce nuk është kësi tipi që ka qef mi hindi kujna mas, mi shku mas. Jo, mas nuk të vjen Dolce, arroje, Unë absolutisht. nuk më jashtë. Ama, Dolce, pse mos ta doje për këtë veljet. Po njepi për këtë Kape për qafe, romantizmin, pa tjetër. Po, edhe romantizmi nuk e ka që. Për që ata të këmë thonë darkat e këtë gjona nuk i ka për qef. Unë ja di bër tipin e saj, oj hygi. Unë ja di bër tipin e saj. Një. Tani, mos bëj gabim që mos shko shkrivat sot. Një. Unë ty të thira për se, qëra, ti je kun prej vajzave, je kun ajo që ka full, që ka pas abdin raport mas shumë ti qëto, je kun ti me ta. E tash, e kom pyetjen une. A me e marrë Dolçen, mull me të, e mi thonë Dolçen gëm. E po që tu kam vjen sikleti se kur se kumbone që ta, a del jashta burnis të e. Pse burnis? Po nuk ka do për kjesa. Më gjë pak, nuk të preket burnia këtu. Fare, tu është, jemi dy të rritur, që e nisëm shumë bukur, tani duket sikur diçka nuk po shkon. Çfarë është që ta zgjidhim, ose nëse nuk e zgjidhim, se cilin punë vetë dhe të vazhdo. Kaq, nuk ka zë të keqe nga komunikimi, nuk është ulje burnia komunikimi. Komunikimi zgjidh gjithçka. Nëse ti do bëje veprimi që do ike nga krevati, ajo do ndeje fyër. Dhe nuk rregullojmë. Jo. Më kupton? Kurse kur e huaj. Diku, e thua. Po Dolce. Duket sikur diçka po ecën. Po qëra, unë e punin edhe në siklet se unë e din edhe që mendoj. Unë e mendoj tash nëse e ves që është punë, nështë s'ka qef me veti se ku me di qa ka. Jo, më ndoshta ti ke të drejtën tënde. Po, ke të drejtën tënde. Je dhe ti në këtë histori. Je dhe ti, në dy në këtë histori. Ke të drejtën tënde të jesh i sqaruar, i qartë, çfarë po ndodh. Ja, përdin, se unë nuk bo në si vari, apo përdin, thash mi e përmend ato sa në qa kompone për to, ato ka bo, po dhe, unë jam i fundi që i përdur ato sa në. Ato jam parë. Thjesht sqaroje çfarë, ose më thak, hajta diskutojmë, çfarë nuk po shkon. Se duket që diçka nuk po shkon, themi më si në fillim. Ke ndonjë problem, ke ndonjë gjë. Si mësu që shtu kur me folë hygi, pasha zote. O pasha zote. Gjë, nuk e kam problem të flasë, për nuk është korrekt. Jo, se bion e keqa. Bravo, bravo. Jo, po tash atë që është, në qëfë se mu, shemull, lëndrimi më largohet, më distancuat, unë nuk merë në mu me ta dhe u kryfelmi, nuk shkojnë me... Lëndrimi është lëndrimi. Po dhe lëndrimi e boni krasimin, tha, është e njëjta si unë me Klodin, thash unë, ja, e thash ka doli, thash ti me Klodin keni këtë tjetër relacion, i thash unë e kom relacion tjetër me Dolçin, thash këtë bota komplet ndryshë është, thash koncepti, konteksti komplet diçka tjetër është. Po, unë s'po di, jam dhe, thash a me marë, e me shku dikon veç, me folë. S'ke pse e marë, ashtreni bashkë. Pse? Jo, kom qef, Junë krevat kom qenë. Do japësh mua pec, do japësh shumë seriozitet. Ju jeni bashkë për që mua. Unë e kam problem, kur t'jam shtrirë, kam problem, abdo me folë se nuk... Ktheu kështu. Rri kështu. Po mirë, unë... Mirë, zgjidhe ti, unë po them për më, kur ke më intimitet, ka më ngrohtësi, edhe gjërat sqarohen shumë më qetë, se sa kur je ballë për ballë dhe gjë. Kam diçka për të folur, më kupton? Unë, po te... Prandaj ta thash këtë variant. Ti mendoj vetë, por që unë ta them me siguri plot, gjëja më e mirë që ke për të bërë është të komunikosh. Po. Pra të ulesh, të flasësh, ore jeni dy të rritur, ke qef me ne, kam. S'ke? Okej, që problemi ka, jemi shok. Fiks. Më kupton? Janë gjërat shumë të thjeshta, ne i komplikojmë, i bëjmë. Fiks, po dhe ka si që mërë. Dolçe është vajza ai që pjekur, edhe ai që zgjuar, sa nuk ka probleme të dhe, nuk është li flokët për... Vedi. Më kupton? Kështu që... A ka biseduar ajo në herë për njeve? Si për njeve? Ka biseduar, po më stemte. Të tregoj do se të ratoj besimin. Ja, keqa mirë, e sa? Jo mirë, absolutisht mirë. A i sigur? Po.
Mas e fëtë. S'ka dert, nuk ka, edhe më punë kesh nuk ka lidhje. Po që po të them, bra, shife nga ana tjetër të thash. Të thash që ti thua është ftofa jo, unë thash shi variantin tjetër. Okej. A mos keni bizedu sot ose to? Po jo, nuk kena vojtë me më kallë Po. qka. Feks, tash, oke, nëj. Keni kuptoj qik me së reshtave, se s'të flas do. Jo, tash është e qyri ku është edhe, i thamë. Ku e? E, në gjë mua këtu, duke më parë sy. Ke thatë që e ke një femër si Dolce, kështu që bëjë zmete. Jo, ta më bune, ata. Kaq! Faleminderit. Ai ti shava.